kemi përcaktuar si prioritete absolute të policisë së shtetit këto shkele që unë sapo lexova, duke besuar që në këtë mënyrë kontribuojmë drejt për sanksionimin e respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor, duke limituar ose kufizuar numrin e aksidenteve për rrjedhoj, numrin e pasojave të rënda ose fatale për shëndetin dhe jetën e njerëzit. Ndërkohë, nëpërmjet instrumentave sensibilizues dhe edukativ, së bashku me kolegun Agjinasto, do synojmë që të limitojmë numrin e aksidenteve ku përfshihet një mjet me një këmbësor. Mund të them që kemi numrin shumëfish më të lartë në krahasim me çdo vend tjetër të rajonit të botës të aksidenteve ku përfshihet një këmbësor. Madje në vendet e Bashkimit Evropian as konsiderohet si rubrik aksidenti ndërmjet mjetit dhe këmbësorit. Pasojat në shëndetin dhe jetën e njerëzit në vendet e Bashkimit Evropian kanë bëjnë me aksidente ndërmjet dy mjeteve ose shumë mjeteve. Ndërkohë në Shqipëri, në mënyrë frekuente, ndodh aksidenti që nuk ndodh thuajse në asnjë vend në të paktën në shifrat që ne kemi, ndërmjet mjetit dhe këmbësorit. Mjafton t'ju them që në 295 fatalitete nga aksidentet për vitin 2013, 93 aksidente përfshin një këmbësor. Një këmbësor që ka përcen rrugën gabim, që qoftë kjo në zona urbane, qoftë kjo në rrugë nacionale, duke bërë thuajse të pamundur ose tepër të vështirë mënjanimin e pasojave të rënda ose fatale për jetën e njerëzit. Kjo sigurisht ka të bëjë me standardet e rrugës, sigurisht ka të bëjë me sinjalistikën, sigurisht ka të bëjë me kushtet lehtësuese për qytetarët, por mbi të gjitha ka të bëjë dhe me edukatën dhe kulturën e ligjit. Ka të bëjë me respektin që duhet të ketë drejtuesi i mjetit ndaj rrugës dhe kalimtarit, por ka të bëjë dhe me respektin që duhet të ketë kalimtari ose çdo qytetar ndaj vetë rrugës dhe ndaj makinave. Ndaj kemi parashikuar, unë dje kam dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë propozimin për ndryshim në nerin 291 të Kodit Penal, duke përcaktuar si masë minimale të dënimit të drejtuesve të mjeteve pa leje drejtimi, pa patent, dhe në gjendje dehur 10 ditë heqje lirie. Sepse të drejtosh mjetin në gjendje dehur ose pa patent, nuk është shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor, po është vepër penale dhe përbën potencial të shtuar për të shkaktuar dëme serioze në jetën e njerëzit ose humbjen e jetëve. Një mjet që drejtohet nga një njeri pa patent ose në gjendje dehur është një armë që udhton. Ndaj si e tillë, Ministria e Brendshme ka propozuar që dënimi minimal i mundshëm që mund të propozojë prokurori ose mund t'japi gjyqtari është 10 ditë heqje lirie, ose të ndryshe burg. Për statistik, në 4 muaj që nga dita e parë e ushtrimit detyrës nga unë si ministër dhe nga kjo qeveri, Policia e Shtetit filloi praktikën e arrestimit të drejtuesve të mjeteve pa leje drejtimi dhe në gjendje dehur. Deri më sot janë arrestuar 660 shtetas. Të ndaluar nga gjykatat janë vetëm 83. Pra që janë ndaluar disa ditë nga gjykata, me vendim gjyqësor. Ne mendojmë që mungesa e politikës njëjtë në zbatim të ligjit, lidhur me sanksionet, pas sjell detyrimisht mungesën e respektit të ligjit nga po këta njerëz që arrestohen nga policia dhe lirohen në sallën e gjyqit. Ndaj na lindet detyrueshme
që ti propozojnë parlamentit të ndryshoj kodi penal dhe arrestimi i punonjësit policisë të vlej minimalisht 10 ditë heqëlirie. Kemi përfshirë në paketën e masave një sistem të tërë teknologjik dhe transmetimi i dhënave online, cilin unë e përmenda edhe më parë, për çdo lloj kundravajtje dhe shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Duke garantuar kështu që shkelësit të marrin atë që meritojnë, jo pse ne kemi dëshirë të dënojmë shkelësit, por kemi detyrim të garantojmë jetën e qytetarëve. Qofshin edhe shkelës të rregullave të qarkullimit rrugor. Ndërkohë, së bashku me kolegun Axhinasu, do të marrim masa imediate për të sankcionuar rregullat e transportit publik ndërqytetas, duke eliminuar një herë mirë transportin me furgon, të cilët në vlerësimin ton përbëjnë shkak për aksidente shpesh herë fatale për jetën e qytetarëve. Pra nuk e trajtojmë vetëm si çështje që ka të bëjë me disiplinimin e transportit ndërqytetas dhe transportit të qytetarëve, por e trajtojmë si një masë sigurie të domosdoshme për të parandaluar aksidentet me pasoja të rënda ose fatale për shëndetin dhe jetën e njerëzit. Është një masë që kërkon një planifikim në kohë, ndërkohë së bashku me kolegun Axhinasu jemi duke hartuar aktet përkatëse. Për policia e shtetit do fillojë menjëherë nga puna për ndalimin e transportit të qytetarëve me furgon. Dhe menjëherë do të thotë menjëherë. Ndërkohë, kemi parashikuar në planin e masave kontrollin e qarkullimit mjeteve me targa tuaja dhe regjim të përkohshëm. Në Bashkimin Evropian kjo sigurisht nuk është fare një problem. Por në Shqipëri është problem dhe ne do të trajtojmë si tillë, duke përcaktuar një regjim të veçantë për mjetet që nuk mbajnë targa shqiptare. Dhe këtu bëhet fjalë jo për mjetet që vinë jashtë Shqipërisë për qëllime të përkohshme, por për mjetet që rrinë këtu me vite të tëra me targa tuaja, duke zgjatur vit pas viti lejen e qëndrimit. Kjo nuk do jetë më e mundur.